Kim. Aeroportin kombëtar Nën Tereza. Kuvendi I Shqipërisë me ligjin numër 16/2021 ka ratifikuar ndryshimin e marrëveshjes së koncesionit ndërmjet Këshillit të Ministrave dhe Shoqërisë Koncesionare Tirana International Airport SHPK për ndërtimin, vënien punë, operimin dhe mirëmbajtjen e aeroportit ndërkombëtar Nën Tereza. Ratifikuar me ligjin numër 9312 datës 11/11/2004 të ndryshuar. Ky ligj dhe marrëveshja shtesë koncesionare që ka miratuar ka nivelin më të lartë të antikushtetueshmërisë, por për fat keq edhe të korrupsionit legjislativ në qeveri dhe në kuvendin ton një partiak. Ky fenomen pra korrupsioni legjislativ, sikurse kam shpjeguar dhe në raste të tjera konkrete edhe për para jush, është kthyer në mjet jo vetëm të mbulimit përfitimeve klienteliste të fondeve dhe pasurisë publike, ku për çdo përfitim të dhuruar miratojnë një ligj për ta ligjëruar. Shqyrtimi vendimarrja dhe procedura ndjekur nga Ministria e Financave, Ministria e Infrastrukturës, Këshilli I Ministrave dhe Kuvendi I Shqipërisë për shtesën arbitrare të koncesionit të aeroportit Nën Tereza është kryer në kundërshtim me të gjitha rregullat e shtetit shqiptar, në dëm të interesave të tij dhe të qytetarëve shqiptar, dhe për këtë arsye kjo kontratë shtesë koncesionare është mbajtur e fshehur larg syrit të publikut. Në faqen zyrtare të kuvendit edhe sot nuk është bërë publike ende kontrata shtesë e koncesionit që është miratuar me ligjin numër 16/2021 të datës 8/2021. Arsyeja është shumë e thjeshtë. Fsheja nga sy të publikut të kësaj procedure krejtësisht antikushtetuese, skandaloze dhe antiligjore. Unë po bëj publike disa element të kësaj marrëveshje sepse çdo qytetar I Republikës së Shqipërisë ka drejtë mbi aeroportin Nën Tereza si një pronë publike patjetërsueshme dhe si një aset kombëtar me siguri, me rëndësi mjaft të madhe edhe për sigurinë kombëtare. Sot do të citoj disa nga shkeljet kryesore në shitjen e këtij aseti, të cilat nuk janë kopësitur dot nga nxitimi për të vrapuar, për të bërë çdo gjë përpara 25 prillit. Propozimi I këtij ligji është miratuar nga Këshilli I Ministrave, dua vëmendjen tuaj, me vendimin numër 34, datë 27 janar 2021. Ligji është depozituar po brenda datës, pra në të njëjtën datë, 27 janar 2021, në kuvend nga qeveria. Dhe po 27 janar, konferenca e kryetarëve në kuvend e ka futur në kalendar brenda ditës, edhe pse nuk është kërkuar me procedurë të përshpejtuar zyrtarisht. Projekt ligji për cilë kuvendit në datën 27 janar 2021 ka bashklidhur marrëveshje që qeveria dhe koncesionari kanë hartuar dhe nënshkruar vetëm një ditë para, në datën 26 janar 2021 në Kramës. Pra kësaj qeveri është dashur vetëm një ditë që ta shqyrtoj, që ta firmos dhe që t'ja propozoj kuvendit për miratim këtë ligj kaq të rëndësishme, këtë marrëveshje kaq të rëndësishme në kundërshtim me çdo rregull e procedurë. Ndërkohë që kuvendi I Shqipërisë e ka shqyrtuar dhe miratuar në Komision e Ligjeve dhe të Ekonomisë në datën 4 shkurt dhe e ka miratuar seancë plenare në 8 shkurt. Është shumë e qartë se me çfarë urgjence ka vepruar qeveria dhe kuvendi në miratimin e kësaj kontrate, ndërkohë që kuvendi ka në sirtarët e tij ligje, siç e dini ju shumë mirë, me shumë rëndësi për shoqërinë dhe për qytetarët tanë, që presin për vitesh dhe që nuk miratohen. Kjo marrëveshje e bërë me kaq nxitim, në thelb, zgjat, pa asnjë lloj gare, me 13 vjet afatin e koncesionit të aeroportit Tirinasit, që duhet përfundonte pas 6 vitesh. Ndërkohë që sot kanë ngelur edhe 6 vite për të përfunduar kontrata e parë e koncesionit.
dhe qeveria pas qëllë e konkurimi, pas qëllë e transparentse, i ka shtuar 13 vite tjera, pas 6 vitesh, që përfundon, deri në 2020. Procedura e ndjekur dhe zgjatja e afatit të kontratës koncesionare është bërë pagar, pa pritur përfundimin e afatit të koncesionit, që të hapi një garë transparente. Dhe janë shkelur parimet kushtetuese të konkurencës lirë, të barazis para ligjit, të kërkesave të ligjit nr. 125-2013 për koncesionet dhe partneritetin publik-privat. Dhe në kundërshtime vetë kushtet e marveshjes bazë të koncesionit të lidhur në vitin 2004, pra është realizuar kjo kontrat shtes që përmban një trajtim të qartë preferencial dhe klientelist. Zgjatja e afatit të kontratës koncesionare është bërë brenda një kohë rekord, duke dhunuar të gjitha procedurat kushtetuese dhe ligjore. Zgjatja e afatit të kontratës koncesionare nuk merë në analizë interesin publik, që përfshin si sigurin kombëtare, në radhë parë, sigurin për ofrimin e një shërbimi të pandërprerë e të pacënuar aeroportual, po kështu dhe interesin financiar të shtetit dhe të qytetarëve. Zgjatja e afatit kontratës koncesionare është bërë pa një analizë shteruese mbi seriozitetin dhe qëndrueshmërinë dhe besueshmërinë financiare të shoqërisë që ka bler aksionet e infrastrukturës vetme funksionale aeroportuale ndërkombëtare në vendin tonë. Zgjatja e afatit kontratës koncesionare është bërë pa u vlerësuar në mënyrë të thelluar pozita dominuese që mund të krijojë subjekti përfitues jo vetëm në shërbimin aeroportual përmes koncesionit të aeroportit ndërkombëtar Nën Tereza, por edhe në sektor tjerë që lidhen me infrastrukturën strategjike të vendit, shumë e rëndësishme për sigurinë kombëtare. Por më absurdja është fakti që dy qeveritarë që përfaqësojnë Këshillin e Ministrave zgjedhin të hartojnë dhe të anënshkruajnë marrëveshjen në Bashkinë Kamës para i noterit të licencuar për të ushtruar aktivitetin në këtë bashki, duke anashkaluar zbatimin e parashikimeve të ligjit për noterin. Me siguri noterët e tjerë në Bashkinë e Tiranës do të kenë qenë të zënë, dhe një ministër dhe një zëvendësministër nuk kanë përtuar të shkojnë deri në Bashkinë Kamës. Marrëveshja është nënshkruar në datën 26 janar dhe Këshilli i Ministrave ka miratuar në 27 janar dhe në 27 janar e ka çuar në kuvend me urgjencë. Dhe në 27 janar, konferenca kryetarëve ka vendosur me urgjencë për ta miratuar me vrap. Nisur nga gjithë ky nxitim, më duhet të pyes, po i pyes edhe juve si qytetar të Tiranës, aq më mirë po të kemi edhe ndonjë që është qytetari bashkisë së Kamës edhe që vetë vjen për ditë. Më duhet të pyes edhe një herë ministren e financave dhe atë të infrastrukturës që janë përpjekur të mos bashkëpunojnë në mënyrë transparente për gjithë të procedurë. Të nderuar zë ministre, kur e keni zhvilluar procesin e negocimit me kompaninë koncesionare? Kur e keni dakordsuar draftin e marrëveshjes shtes për 13 vjet të tjera, pasi të mbarojnë 6 vjet që përfundonte afati i koncesionit të 2004-s? Kur e keni konsultuar këtë draft të dakordsuar dhe me Ministrinë e Linjës, pra Ministria e Drejtësisë dhe Ministritë e tjera të interesuara, e mbrojtjes me radhë, e brendshme, se ju dini që aeroport kemi pas probleme dhe janë vjedhë her pas here edhe shumë atë jashtëzakonshme parash. Kur shkuat dhe nënshkruat në Kamës? Se unë jam President i Republikës edhe kur dal nga Tirana, e kam shumë më të vështirë edhe pse më shoqëron me shumë korreksi policia e shtetit dhe ju e dini shumë mirë se që të shkosh në Kamës e të kthehesh nga Kamza do të paktën në 2 orë. Është më kollaj shkon nga këtu, vetëm më kollaj në Vlorë ose në Vranishtë të Vlorës, sesa po duhet të ikin në Kamës apo në Fushkruj po të dal nga të rrugëve të Tiranës, nga Lapraka e kështu me radhë. Kur e përgatitët dosjen ju për ta përcjellë në Këshillin e Ministrave për shqyrtim? Si arritët ju t'i bëni gjitha këto brënda i dite? Të dy ministret janë shmangur detyrimit për t'i paraqitur presidentit praktikën e plot dokumentare, sepse e din që çdo lloj mashtrimi që do të mund të rezultojë do bëhet publik
por fsheja nuk shpëton askënd nga përgjegjësia ligjore sot edhe nesër, akoma më shumë. Madje ministra e financës për të penguar kreun e shtetit në shqyrtimin e ligjit brenda afatit kushtetues përcjell një shkresë justifikuese që mban datën 15 shkurt, por që çuditërisht vjen në presidencë në protokollin e presidencës vetëm në 23 shkurt. Pra 8 ditë për të ardhur shkresa nga Ministria e Financave te presidenca. Ama në një ditë u bën gjitha, u bën kamës, u firmos marrveshja tek noteria, vajtin qeveri, nga qeveria vajtin parlament, parlamenti u mblodh me vrapë edhe e miratoi këtë gjë. Pse dy standarde për një shkresë duhen 8 ditë që të vi shkresa që gjoja është firmosur 15 shkurt të vi në 23 shkurt. Ose ndoshta do të bësh zakon falsifikimin për protokolle, kjo po thoj ashtu. Ky është shpjegimi tjetër, por kjo është çështja ime tani. Në këtë praktik të qeverisë ka dhe të tjera konstatime edhe më skandaloze. Miratimi ndryshimit të kontratës së koncesionit është propozuar dhe miratuar si pas nenit 121.1 të kushtetutës dhe ligjit për marveshjet ndërkomtare në Republikën e Shqipërisë, si kur tishtë një marveshje ndërkomtare. Ndërko, me sa duket kanë haruar që shoqëria ere koncesionare përfituese nuk ka asnjë element të huaj, pasi është themeluar në Shqipëri dhe nga ortak me shtetësi shqiptare. Verifikova mos dikush nga ortakët ka hequr dorë nga shtetësia shqiptare për të marrë shtetësi të huaj, nuk në rezulton të kjo gjë deri tani. Ajo që po ndodh është se afati 13 vjeçar që zgjatet pas 6 vjetësh që do të përfundonte koncesioni, pra 19 vjet nga sot, është vetvete më shumë se sa gjysma e afatit përgjithshëm të vetë kontratës. Ndërkohë që kontrata bazë koncesionit është 22 vjetë, gjë e cila është realizuar për mes konkurimit të hapur dhe negociatave. Ndërsa aktualisht po shtyhet e me 13 vjetë të tjera pas një lloj konkurimi. Ky është një nga arsyet kryesore të kësaj shkelje të rëndë, pasi është shkelur qartësisht neni 31.4 të ligjit për koncesionet. Shtimi kos gjatë së kontratës koncesionit për një afat kohor kaq të gjatë, 13 vjetë, mas 6 vjetë, është i themësor të kontratës bazë. Sepse në bazë të afateve, janë dhe interesat, mi disë përfitusit, mi disë shtetit, mi disë qytetarit të që përfiton një shërbim. Është kusht thelbësor që është e afatit. Kjo si pas ligjit të koncesionit është ndaluar në mënyrë kategorike dhe kërkon domosdoshmërisht të fillimin e procedurave të reja të konkurimit, gjë e cila do duhet të bëj në kohën e duhur. Mos zhvillimi një procesi transparenci dhe vendosja e gjithë procesit në nëmbrellën procedurial e gjoja të një shtese të një kontrate koncesionare ka shmangur konkurencën e lirë. Ka shkaktuar një tretim preferencial. Ka cënuar të drejtën e gjithë operatorve të tjerë, vendos apo ndërkombëtar, për të konkuruar, për të operuar në këtë fushë të shërbimeve dhe nuk garanton përfitime maksimale për financat e shtetit, interesin publik dhe qytetarët shqiptar, që e ka dhënuar. Sepse për ditë kemi shumë akte të tilla, po kjo është gjë më e parëndësishme për ta. Procedura ndjekur për lidhjen e kësaj marrëveshje shtesë koncesionare bien në kundërshtim me parashikimet e kodit zgjedhor gjithashtu dhe akteve të dala në zbatim ti. 4 muaj para datës zgjedhjeve, deri ditën e zgjedhjeve, ndalohet dhënia e kontratave publike të koncesionit. Në rastin konkret, Këshilli i Ministrave të Kuvendit të Shqipërisë kanë shkelur në mënyrë flagrante parashikimet ligjore të miratuara në datën 23 korrik 2020, duke nënshkruar praktikisht një ndryshim të kontratës koncesionare që jep koncesionin edhe për 13 vite të tjera mbas 6 viteve, pra për 19 vite nga sot. Nxitimi para 25 prillit është shumë i qartë. Sipas praktikës parlamentare, zgjatja e afatit është justifikuar